Pas ditën e së mërkurës, Këshilli Bashkiak Durrës zhvilloi një mbledhje jashtëradhe nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik, gjatë të cilës miratoi përdorimin e fondit të përfituar në zbatim të vendimit të Këshillit të Ministrave për mbështetje financiare nga qeveria qendrore për menaxhimin e mbetjeve. Më herët, në mbledhjen e zhvilluar më 30 korrik është miratuar nga qeveria shqiptare kërkesa e Bashkisë së Durrësit për mbështetje financiare për menaxhimin e mbetjeve. Rreth 3.8 miliard lek ose 32 milion euro do të jetë kjo mbështetje financiare që qeveria do t'i jap Bashkisë së Durrësit për menaxhimin dhe trajtimin e mbetjeve urbane në këtë qark, duke nisur nga gusht dhjetor 2021 deri në vitin 2030. Vendimi i qeverisë me miratimin e mbështetjes së kërkesës financiare të Bashkisë së Durrësit, i botuar në fletoren zyrtare, përcakton se do të filloj me mbulimin e nevojës financiare që nga gusht dhjetorit 2021 me vlerën e 154.8 milion lekve. Për periudhën 2022-2024, për përpunimin e mbetjeve, Bashkia e Durrësit do të financohet nga buxheti i shtetit me fondin 1.2 miliard lek. Gjatë harkut kohor 2025-2027 do të lëvrohet fondi 1.2 miliard lek, dhe periudhën 2028-2030 fondi me vlerë 1.1 miliard lek. Sipas vendimit të Këshillit të Ministrave, duke filluar nga 2022-shi dhe në vazhdim, pjesa e financimit për menaxhimin e mbetjeve nga buxheti i shtetit do të jetë pjesë e dokumentit të programit buxhetor afatmesëm dhe ligjit vjetor të buxhetit.